këtu, ku më doket gjithë kongëtori, gjithë kongëtori jemi. Ku nis prej Bacis Ali, Ali Krasiqi, deti Majriu, atje gjithë i përshëndes. Po të gjithë, gjithë tash. Po në veçanti do doja të përshëndes ty në emën tim, të grupit tim, ndoshta edhe të shumë kuj këtu. Urojmë që të kesh vite të mira dhe të lumtura, të harreshme në pension. Dhe kisha porosit mos bjerë ka plis një jahis. Një dit, kur dola në pension, në thirën ata komunës, thanë, hajde se keni me hongër një drek. Edhe shkum aty kish pas mësun sa plët si unë që jë ndonë pension. Po dikur një 10 minuta u mërzit, ata thash, unë u qoha, thanë, pse thash, sërim me pensionista unë, dhe të sërim me ta. Sërim me ta. Thank you.
original.